Kosovën e para edhe e dyta, a mendon se nëse do ishte një shtet i pozicionum, po thona musliman edhe jo laik, a do kishte vend më për tolerancë fetare në Kosovë apo në Shqipni? Tolerancën fetare që neve na e kanë sjell në vitet e fundit USAID-i dhe këto organizatat kukula si kjo e Visar Durishit dhe Artan Haraqis që sponsorizohen nga ambasadat perëndimore në Prishtinë, e kanë sjell për herë të parë muslimanët. Ne muslimanët dhe në veçanti ne muslimanët shqiptar që jemi ish otoman, jemi krenar për tolerancën fetare. Se në një kohë që në perëndim vriteshin ortodoksët, mbyteshin muslimanët dhe perëndimi në mënyrë të vazhdueshme gjatë kohës ku ne ishim otoman, zhdukte çifutët, kemi qenë ne shqiptarët musliman, ne otomanët shqiptar, që kemi shpëtuar hebrejt nga inkuizicioni në Andaluzi apo në Spanjë, dhe arsyeja pse neve kemi komunitete çifutësh sefardim i kemi në Kosovë apo i kishim dhe në Shqipëri, lidhet nga e kaluar rajon ku ne jetuam në shtetin teokratik otoman. Por intoleranca mes shqiptarëve ka ardhur nga perëndimi në Kosovë, meqense ky emision po tregohet tani, por herë të parë intoleranca fetare erdhi nga perëndimi dhe nga pushtuesit fashist italian dhe nazist, të cilët themeluan në Kosovë divizionin SS Skënderbej, dhe në përmjet ati ata persekutuan qifut dhe i quen ata në përkampet e përshëndrimit.